Fabio Dushku, 35-vjeçari që bëri zhurmë mediatike pak javë më parë për shkak të implikimit në rrëmbimin e Kozak, ose ndryshe mbreti Instagramit, është rikthyer në opinionin publik. Dushku prej 12 vitesh është arrestuar dhe momentalisht po vuan dënimin e tij në burgun e Korydallos në Greqi. Ky fundit është dënuar me burgim të përjetshëm për vepra të ndryshme penale, duke filluar nga vrasjet e duke mbaruar me përfshirjen e tij në tregun e lëndëve narkotike. Këtë të mërkur, në një lidhje me Skype për emisionin Shqipëria Live, Fabio ka rrëfyer arsyen që pse është akuzuar për një sër veprash penale nga burgu i Korydallos. 35-vjeçari u shpreh se është dënuar pa fakte për disa akuza. Akuzuar që jam akuzuar me prova, jam akuzuar në 2018, jam akuzuar dhe jam 2018 në kotë palidhje. Pra, kotë palidhje nuk është e vërtet që ke tentuar? Policia Greqisë, të them, erdhi në forca speciale, erdhi në prokuroria përgjithshme dhe fillim me Strasburg, dikush kishte marrë telefona, kishte çudi letër, sikur unë kam bomba, kam dëgjuar ç'a thoshte. Edhe thjesht më kanë thyrë derën në 5 mëngjesit forca speciale, më kanë hyrë brenda, thjesht më gjetën një telefon, sa gjëra të tjera që ishin palishme. Edhe mua më morën me çun polici. I pyetur se cila është gjëja e parë që do të bëj kur të dal nga burgu, Dushku u shpreh se do të takoj familjarët e tij pasi ka që nga koha e pandemisë pa u parë me to.